Fjala e disa njerëzve cilë thonë se edhe kisha është shtëpia e Zotit ashtu si xhamia, sepse që të dyat janë të njëjta. Ata mendojnë se të dyat janë shtëpia e Zotit, aty bati ibadet Allahit ku e diçka. Neve i themi kjo nuk është aspak e vërtet, aspak e sakt. Nuk është kisha si kurse xhamia, as nuk është xhamia si kurse kisha. Xhamia është shtëpia e Allahut. Xhamia është vend ku bëhet ibadet Zotit. Xhamia është vend ku Allahu madhërohet dhe monoteizmi, besimi në një Zot, ngritet. Ndërsa kisha është vend i shirkut, vend i adhurimit të idhujve, i adhurimit të kryqit, i adhurimit të njerëzve, të Isës a.s. dhe të Mërjemës. Është vend ku i shoqërohet Zotit dhe bëhet mëkat. Është vend ku shkojnë njerëzit dhe ndërmjetësojnë të njerëzit për të ndërmjetësu të Allahu. Është vend ku njerëzit i lidhin zemrat të tyre me priftat, me njerëz të tjerë. Nuk ka vendi njëjtë, nuk ka shtëpi e Zotit, por është vendi shirkut. Andaj ka ndallim, andaj mos e beso këtë fjalë duke thonë se si kisha, si xhamia, gjitha janë shtëpia e Zotit njëjtë. Ja, nuk ka njëjtë. Edhe nuk është e vërtetë se ato janë të dyja shtëpia të Zotit.